Isha në mesentorje parshipe si kshu, si filore. Aty isha për sportun në fillim. Isha në rap, për kërcim si gjatë, isha kampionu. Po, po, i vogël deri në klasë 5 kam qenë kampion. Kërcim së nalti. Kërcim së larti me shkop. Shumë me shkop. Me shkop, me shkop. Se u bëndë shkolla të për që gjoshe. Atere beshe kampionat. Jo, më po ishe me ekipin së këtër beho, ka rekorde komtare kërë. Qo të atere po kam e 3 diploma në shpi, e dilja i pari. Kërcim së larti, me shkop. Se imaginoj do të endrin. Kërcim e shkop, vinja të shkop i shumë. Si kisha e kampioni botës, Butka, ai rusi që ishte kampioni botës, më duket, në sëmë se i më thonë. A shë kam shë? Të me thonë filoren, ke bërë. Po të dhe klasë 5, pastaj? Pse ulqove të nga sportet, pas e qenë mirë. Po a shu isha, se ishte e shkolla që kishte këshu këto konkurse, unë dilën e i pari. Pastaj nga që isha shumë egoistun, e lodhe shajrë me filoren dilën unë në gjak. Edhe i me unë dame rak, mamaja. Në ana tjetër, deshet me merte këj profesori Suleman Baklamaja për muzikë. Ora, bërë shërë profesorit e sportit. Me kulturë, me kulturë. Si, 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 hajde, hajde. Edhe në sport. Që atere ke pas ofertë, atere. Do jetë për sport, jo të vahonë për muzikë.